na bëjnë njerëzit kur mësojnë që jemi binjake. Ua, sa shumë ngjani. Ua, sa shumë ngjani. Mos jeni që binjake juve? Kush është më e madhja? Po. Po prindit u ngatrojnë ju? E, janë prindër, si do na ngatrojnë? U dallojnë dot prindrit? Ku thonë edhe këtu u dallojnë dot? He. Se kush është Nina, kush është Eva? Po burrat u kanë ngatëruar? A, po këtë me burrat njëre kanë bërë legjende, si s'na ngatërrojnë, si s'na kuptojnë. Nuk na kanë ngatërruar asnjëherë burrat. Çfarë tjetër pyetje kur mësojnë që jemi binjake? E, Kush është më e madhja? E tham këtë. Po, e tham, edhe zakonisht pyesin, kur njëra nuk ndjen mirë, tjetra e ndjen që është larg, që nuk është mirë, që nuk shkon një gjë mirë, këto. Këto janë që na thonë. Dhe a kopjonit nga njëra tjetra kur ishit në shkollë. Po tani binjake jemi. E, po, po të mos kopjonim, ç'u kuptuam. Fol për vete. Nina kopjonte më shumë. Ua, sa gënjeshtare je. Ç'ke më i shtrikë, ti kopjoje. Kopjova unë nga ty, a. Hë, sidomos historinë. Je Hajde, unë mirë. vetëm çikon matematikën, dhe çik fizikën. Unë historinë e mora 20. Po unë ç'e mora? 22. Bëni pyetje juve çfarë doni të shikojmë. Tani nëse doni ndonjë pyetje si binjake që jemi. Po, tamam.